Nisë edhe zyrtarisht fillon fushata zgjedhore, ndërsa për atë se a do të ketë zgjedhje, do të varet nga vendimi i kryetarit të kuvendit, Trajko Vilenovski, për t'ju përgjigjur shkresës së KSZ-s për mbledhje të kuvendit dhe për shtyrje të zgjedhjeve dhe nga pranimi nga gjykata kushtetuese i nismës së BDI-s për anulimin e vendimit për shpërbërje të kuvendit. Drejtori i Qendrës për Komunikime të Vomëro do PMN-s, Ivo Kotevski, për televizionin 21, konfirmoi se nesër kjo parti do të nisë me fushatë zgjedhore. Vëmëro do PMN do t'i respektoj të gjitha afatës zgjedhore, por përshkak se shumë gjera ndryshuan, partia do të vendosë më tej për dinamikën e fushatës zgjedhore dhe për hapsirën reklamuese, tha Kotevski. Ndërkohë, BDI-a mbetet në qëndrimin se vendimi për shpërbërjen e kuvendit duhet të anulohet nga gjykata kushtetuese, ndërsa KSZ-ja ka dërguar kërkesë deri te kryetari i kuvendit Veljanovski për shtyrjen e zgjedhjeve. Derisa KSZ-ja dhe Bashkimi Demokratik për Integrim janë në pritje të vendimeve, kryetari i kuvendit u largua për në Rom, ku do të shënohet 24 maj, dita e Shën Kirilit dhe Metodit. Në gjykatën kushtetuese ndërkaq mbizotron heshtje në lidhje me nismën e BDI-së. Para nisjes në kryeqytetin e Italisë, Veljanovski me anë të një njoftimi bërit e ditur se ngel në qëndrimin se nuk ka mundësi kushtetuese për mbledhje të sërishme të kuvendit. KSZ-ja ndërkaq në mbledhjen e sotme vendosi që Vomëro do PMN-ja në flet votim të figurojë në numrin rëndor 1. Fushata zgjedhore zgjat 20 ditë, ndërsa zgjedhjet janë caktuar për me 5 qershorë.